Kthehemi edhe një herë në transmetim të drejtë për drejtë jemi këtu në ATV-n për të ndjekur zgjedhjet e Kosovës ditën e sotme me Zonën Sotrin që nga ora 8:00 deri tani dhe më vonë do të jemi drejtë për drejtë nga disa qytetet e Kosovës. Kemi kolegët tanë Alba Lishani, Angelo Aruni, Arment Pire, Julka Sapi, Ervin Koçi, gjithashtu që ndodhen pra të shpërndarë në për Kosovë. Do të lidhemi me ta ndërsa procesi i numërimit ka filluar, ndërkohë që në studio kemi dhe kolegun ton Lutfi Dervishi, do të flasim edhe me Lutin këtu në studio pra mbi atë çfarë pritet ndodhi në Kosovë tani e mbrapa, mbas certifikimit, po themi të rezultatit të këtyre zgjedhjeve. Megjithatë, Lutin, nga ajo çfarë shohim deri tani, pra kemi lëvizjen vetëvendosje e cila numëron rreth 46% të votave të numëruara deri tani, është një sasi e vogël, por një tregues deri diku, pastaj forca e dytë në Kosovë me një rritje të lehtë ndoshta është PDK-ja, deri tani diku pranë 20%, 19.08% në vendin e tretë, pasaj kemi LDK-n me 13.8% dhe AAK-ja, pra Ardhmëria e Kosovës, Aliansa për Ardhmërinë e Kosovës me 8.8%. Këto janë rezultatet e fundit të bërë me dije nga KQZ. Në që si referohemi edhe exit poll-ove dhe rezultateve të pjesëshme, duke që sot Kosova nuk është se vendosi, po më sakt vetëvendosi, duke dhe një besim shumë të madhë lëvizjes vetëvendosje, e cila ka tre shtyllat bazë, do më thënë ato që quen bastionin, thonjëza, mërgatën, tërnit dhe vajzat e gratë. Vetëvendosja është fitusja e madhe, e cila ka qenë dhe parashikuar pritë i këfitore. Tu nuk ka një surpriz, pra po thëmë, që do të menë ata më shumë nga tjerë. Surpriza më betëve, do më thënë, e panjohura mbetet cila është shkalla e fitores së vetëvendosjes. Edhe në qofse i shohim këto rezultate, duket që e humbura e madhe është LDK-ja, sepse nga parti pothuajse e para, do të thënë është partia e tretë dhe ka një përqindje të madhe, e cila meriton një analizë, do të thënë sa ka qenë faktori i zonjës Osmani, sa ka qenë faktori i mënyrës se si shkoi bashkëqeverisja 50 ditore me zotin Kurti vitin e kaluar. Nëse rezultatet e deri tani ishin vetëm për plotësuar atë që po thua, por nëse do të krahasonim rezultatin e tyre të fundit në Prishtinë me rezultatin e tyre tani në Prishtinë, janë më shumë se sa përgjysmuar. Pra shkojmë nga 31.8% në 13.8%. Nga 31 në 13 është më shumë se gjysma, pra një rënje e frikshme e LDK-s. Kujt ja faturojmë këtë? Si e shpjegojmë një zbritje kaq të madhe? Nëse këto numra mbajnë gjithmonë. Domethënë fakti është që LDK pati një rënje drastike gjatë këtij viti. Domethënë çfarë ndodhi gjatë këtij viti që pati këtë rënje të madhe? Ka qenë thjesht çështja e pandemisë, nuk besoj se ka qenë çështja e menaxhimit pendë pandemisë. Ka të bëjë më shumë mënyra se si u ngjiz dhe u prish më një herë, u shkatrua koalicioni me LDK-n. Domethënë premtimi në tetor të 2019 se ishte që do të ishte një qeverisje ndryshe LDK-ja dhe vetëvendosja. Negociatat për formimin e saj qeverisë gati morën më shumë kohë se sa jetë gjatësia e qeverisë dhe LDK-ja mënyrën se si e prishi qeverinë. Pastaj shizma, ndarja tjetër me zërin Osmani. Duket që janë disa prej faktorëve që kanë ndikuar në rënje pa logaritur rritjen e vetëvendosjes e cila ka ardhur si një lloj kompensimi për pamundësinë për të treguar se çfarë ishin gjendet të bënte ato pak kohë qeverisje. Do të kthehemi prapë bisedës bashkë, dua që të mirpresim për një moment edhe kolegun Ervin Koçi, i cili ndodhet në Pej në këto momente për të parë situatën që aty ai ndodhet pranë njerëz ndër qendrat pra ku ndodhen numëruesit, nuk lejohet natyrisht të hyjë brenda në Okej, do ta kemi pas pak Ervin Koçin pra në Pej, po më thonë, e kemi humbur lidhjen me të. Po flisim pra për një dyshe dinamike, quajtëm pak më herët këtu midis zonjës Osmani dhe zotit Kurti. Duke sikur këta janë të ngjashmit e njëri tjetrit, kanë shumë gjëra që i ndajnë bashkë, edhe pse ideologjikisht qëndrojnë, po themi, në kampe të ndryshme. Po, midis tyre, ka më shumë pika të përbashkëta, apo më shumë dasi, si i gjykonë? Për momentin, dhe me thënë duke logaritur qëndrim që mbajti zonja Osmani në seancën e kuvendit ku u votua mocion e mosbesimit vjetë për zotin Kurti, kuptohet që nga e kohë kanë pas më shumë pikat përbashkëta. Sigurisht që kanë dallime, kanë kundërthënje, por nuk duken të pashëshueshme.
dhe nuk janë aq nuk ka shumë hidhsi dhe siç ka midis aktorëve të tjerë ose ish aktorëve të tjerë që kanë qenë dhe zoti Kuti për ballë zoti Taçi për zili për jo thjesht në mënyrën se si kanë qenë mënyrën se si është bërë opozita dhe si ka shkuar debati politik në Prishtinë. Mos harrojmë që Let Vetvendosja është një parti relativisht e re, është në vitit 2005, është një parti që ka lindur nga muret, duke shkruar parrulla në muret, do të thonë jo negociatave të vendosje, që ka qenë atëherë kundër planit të Atisarit, dhe është një parti e cila në thelb të premtimit vet nuk ka qenë shumë tek çështjet e mëdha, çështje që flamurin cilës e mori DK-ja që ne jemi për shtetin, shteti, shtetet dhe duke nisur nga slogani, duke trumpetuar marrëveshjen e Washingtonit apo duke do të thonë artikuluar misin me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe arritmet e ndërsa vetvendosja është përqendruar tek çështjet e brendshme. Do të thënë ka një fokus shumë te çështjet është më tepër tek çështjet e punësimit, çështjet e arsimit, çështjet e antikorrupsionit. Këto janë, le të themi, prioritetet kryesore që kanë qenë të shpallur në fakt edhe në qeverin Kurti paraardhëse. Cilat edhe qytetarët kosovarë ndjen më shumë në lëkurën e vet, le të kuptojmë faktin që qytetarët kosovarë shumë vite më vonë ende nuk mundet të udhtojnë të lirë pra në Bashkimin Evropian, një lloj getoizimi që i ka ndodhur vendit dhe kjo natyrisht ndikon në mënyrën se si njerëzit votojnë aty. Por e kemi tani lidhjen me kolegun ton Ervin Koçi, ftohtë jashtë, ka qenë gjatë gjithë ditës, por edhe më tani që është mbrëmje, por shikojmë se çfarë kemi për të dëgjuar nga Peja. Pra, na tregon pak se ku ndodhe Ervin e çfarë është duke ndodhur atje. Mirë përma Blendi, jam në qendrën e votimi Shaban Spahia në Peja, qendra më e madhe votimi në këtë qytet. Procesi votimit ka përfunduar që në orën 19, aktualisht ka përfunduar dhe numrimi një kutije votimi. Sipas të dhënave paraprake që na vijnë nga qendra e votimit, Lëvizja e Vendosje ka marrë 287 vota, LDK-ja 52, PDK-ja 50 dhe AK-ja 52. Pra shohim një numër të madh votash për vetëvendosje, gati 5 fishi i votave krahasuar me rivalet e tjerë në këtë zgjedhje. Pra një kutije vetme është, a dim se cili është numri i kutive për të numëruar nga atë, në atë qendër, pra ndërkohë që janë numëruar një, thjesht për të kuptuar se sa larg jemi një rezultati. Kjo qendër votimi ka 12 vende votimi, si një e në Kosovë. Deri më tani është votuar një dhe po vijohet me të tjera. To janë pak të ndonë paraprake që vinë nga kjo qendër votimi në PES, si që të thashem pak më përpara, qendra më e madhe në këtë qytet me rreth 10.000 votues. Por, pjesëmarrja nuk ka qenë kaq e madhe. Të dhëna zyrtare thonë se rreth 46% e tyre ka marrë pjesë në votime. 26% pra e atyre që votojnë në PEJ janë atje. Pra, siç po shikojmë, këto kuti të parë, numëruar 287 vota shkojnë për vetëvendosjen, 52 për PDK-n, LDK-ja me 50 dhe AK-ja, praktikisht gjithë janë në barazim me njëri tjetrin, pra rrotull 50-s. Kështë një zonë që AK-ja presupozohet që duhet kishe më shumë vota, dhe fakti dhe më thënë i numërit madhë votave të vetëvendosjes, të regonë më thënë që ka një shtrirje edhe në ato zona ku mendoj që më temi ishin më shumë mbështetëse të partive tjera. Edhe në vijim të asa që po thonim për këtë rritë të vetëvendosjes dhe të dyshes Osmani Kurti, nështë e ka të bëdhe me faktin që partit e luftës në një farë mënyrë në bashkë me LDK-n kanë të alternuar gjatë tyre 20 viteve, i kanë dhënë edhe votusit ndoshta në të radhë kanë dashur të ndahen në një farë mënyrë me atë trashëgimin e ish udhëheqësve të UÇK-s dhe t'ia besojnë një t'ia kalojnë stafetën një brezi tjetër. Do flasim pak për këtë, pra se si këto palëzjedhje pra mund të përbëjnë një ndrim faqe, një kapitull të ri edhe për politikën kosovare. Ndërkohë, do ta falenderoj kolegun Ervin Koçin që ndodhet në PEJ në këto momente. Okay, Ervin, faleminderit për raportimin. Do të mbetemi në kontakt për çështja tjetër që ndodh. Pra, me sa kuptojmë atje nga 12 kuti apo 12 vende votimi, pra njëra është numëruar, pra rreth po themi 1/12 e votave të paktën për këtë qendër numërimi atje. Shumë faleminderit Ervin Koçit në PEJ. Kthehemi ndonjëherë në studio këtu bashkë me Lutfi Dervishin. Pra, po të shikojmë këta numra të treja partitë po themi kryesore të Kosovës. Midis tyre, në këto kutit, vetme kanë patur 154
vota e gjysmën asaj që ka vendosur pothuajse 300 pra të vetë vendosur. Por po flasim për të paktën për një dominim të vetë vendosur. Nëse rezultati është i përngjashëm, po themi me këtë që po shikojmë këtu në finalen e në të përgjithshme në Kosovës, po flasim për një forcë e cila mbas vitesh durimi mbas po themi lëshimit pushtetit dhe jo kapja me thonjë pasti në çdo çast tani vjen dominante. Po flasim për një forcë e cila, domethënë, për cilën është thënë që kërkon revolucione, po duket që revolucioni po bën kutinë e votimit. Dhe sfida tashmë është menaxhimi i kësaj fitore dhe e dyta Kosova gjatë gjithë kësaj kohe ka vuajtur në një farë mënyrë nga një mungesë e një stabiliteti qeverisës. Mjaft mirë kanë shkuar zgjedhjet, janë krijuar koalicionet, por gati asnjë qeveri nuk ka arritur të konsumojë mandatin. Dhe fakti që për 12 vjet kanë bërë 6 zgjedhje parlamentare, ne kemi 30 vjet dhe kemi bërë 9, tregon që ka një për shkak të konfigurimit politik të parlamentit, ka një është pozitive që shkojnë dhe testohen her pas herë. Pra ka një qarkullim atje, nuk është ujëra të ndenjura gjithandaj, po. Dhe raporti që kërkon dhe një lloj stabiliteti, ka dhe proceset pa mbyllur ndërkombëtare, sidomos në raport me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka çështjet në rajon, çështjen me të pambyllur me Serbin. Dhe vetëvendosja ka dhe një barr tjetër sepse ka lindur edhe si forcë politike që ka predikuar Bashkimin Kombëtar. Edhe në raportet me Shqipërinë, në cilat do të jenë piketat, bashkëpunimi, si do të shkojë, dihet që nuk është se ka një kimi të mirë me kryeministrin Rama. Dalim pak të kjo, sepse është patjetër. Ti e përmendën pra ADN-ja e vetëvendosjes ka shqiptarinë në thelbin e saj, vetë fjala vetëvendosje lindi siç ti e the nga parrullat në mure. Pra si thua, është rasti kur jeta imiton artin në një farë mënyrë, pra dhe ky është përcaktimi se çfarë ata janë. Por marrëdhëniet me Shqipërinë nuk kanë qenë aq të qeta. Zoti Kurti me zotin Rama kanë shkëmbyer, si zoti Rama ka shkëmbyer edhe me zotin Haradinaj, edhe më shumë se fjalë, edhe akuza gjyqësore ndër të tjera. Po si e shikon të ardhmen e kësaj marrëdhënie të pa ndashme, të pa shmangshme, speciale midis vllajt dhe vllajt, Shqipërisë dhe Kosovës? Çështja ka qenë që motrës dhe motrës. Thjesht Kosova ka qenë dhe është përballë sfidës së zgjidhjes së konfliktit me Serbinë. Zoti Rama ka marrë një rol, ka patur një rol, kujtojmë këtu, domethënë edhe vizitat e tij në Beograd, deklarimet që bëri dhe duke sikur mori një rol, si thua, në mos ndërmjetësuesi, për një lloj nxitësi katalizatori që kjo çështje të zgjidhet. Ka ndërmarrë dhe rolin tjetër në që ka mbështet si fort i nismës për atë që quhet mini Schengeni. Dhe të dyja që Kosova nuk e pëlqeu, po themi. Po, por ju bashkua, mbas marrëveshjes së Washingtonit ju bashkua. Dhe të dyja këto gjëra shkojnë në një farë mënyrë në një lloj përplasje me filozofinë e vetëvendosjes dhe me atë çfarë kërkon të arrijë vetëvendosja. Megjithatë, do të spari sfidat kanë bënë me faktin që ne kemi, do të thënë, shumë marrëveshje, kemi shumë marrëveshje, mbi 50 marrëveshje me Kosovën të pasëndërtuara. Do të thënë, bashkëpunimi apo integrimi ka ecur shumë mirë, shumë më mirë aty ku nuk ka pas dorë qeverit. Kujtem kombëtarën e famshme të futbollit apo muzikën, artin, që integrimi ka ndodhur në mënyrë logjike dhe të natyrshme dhe për shkak të interesave komerciale apo domethënë mentalitetit më mirë i parë në fshat se i dytë në qytet, ka një lloj paqartësie se çfarë do të bëhet. Mantra deri vonë ka qenë që ne do të bashkohemi në Bashkimin Evropian. Domethënë kjo ka qenë mantra e pas viteve 2000, domethënë pas çlirimit të Kosovës dhe më njëherë pas pavarësisë saj. Zoti Haradinaj e përmendi, po ka qenë më tepër elementi i fushatës që nëse Bashkimi Evropian nëse nuk gjejmë zgjedhje dhe akomodim, domethënë ne kemi vëmë referendumin, por duhet kemi parasysh që Kosova është produkt i fuqive të mëdha, asaj çfarë është vendosur, është produkt i ka kushtetutën e saj, e cila ka ato pengesa që ndalon referendumet për bashkimin me shtetet fqinj. Dhe praktikisht nëse ti referohesh sondazheve të bëra si në Shqipëri ashtu edhe në Kosovë, domethënë një shumicë dërmuese, do të thënë, më shumë se sa tek bashkimi e kanë
tek integrimi në Bashkimin Evropian. Ndërsa duket që Kurti po ndjek filozofinë që kërkon që të fuqizoj shtetin, atë që ai thot të luftojmë kundër kapjes së shtetit, të luftoj korrupsionin, të rikthej thot legitimitetin institucioneve dhe mbetet për të parë jo aq shumë testi i tij në sfidat e brendshme sesa në ato sfida që ai quan dytësore apo tretësore, siç janë marrëdhënë me Serbinë që ai thotë i duam normale, por pa sloganin pa harta, pa presidenta, volinde pa harta mes tyre, dhe me Bashkimin Evropian, që duhet një farë mënyrë të japë sinjalet për shkak të çështjes liberalizimit vizave. Do të thënë, sfidat i ka lokale dhe një farë mënyrë testin ta ketë rajonale dhe ndërkombëtar për të parë se si do të akomodohet. Por përpara kësaj, e gjitha kjo ndoshta nuk do të kishte vlerë nëse nuk ka një akomodim për zgjedhjen e presidentit, sepse jemi në limitet e kushtetuese, Vjosa Osmani ushtruese detyrës dhe sigurimi 80 votave, ose bëhet me një kompromis të fortë politik, kandidatura e Zotit Haradine apo ndonjë tjetër, ose me figura jashtë politike, siç ka qenë dikur zonja Jahjaga. Por mbetet për të parë se si do të ndodhi kjo? Se si do të ndodhi dhe çfarë cilë do të jetë përbërja konkrete e parlamentit, sepse kemi edhe shumë vota të mërgatës. Që mbeten edhe për të numëruar. Pra ndërkohë që procesi numërimi është duke vazhduar, pra në Kosovë dim që këto numra ndryshojnë gjatë gjithë kohës, ndryshojnë edhe në ekranin e A2 CNN, pra numrat e fundit janë këta. Lëvizja vetëvendosje arrin, pra ka një rritje të lehtë që nga hera e fundit që i lexuam është 47.2% e votave të numëruara deri më tani. PDK-ja është në vendin e dytë me 18.64% të votave të numëruara deri tani. LDK-ja në të tretin me një rënje nga hera e fundit kur u votua 13.88% deri më tani dhe AAK-ja e Ramush Haradinaj i cili u shpreh pak më herët pra qëndron në kuotën e 8.8% të votave që janë numëruar deri në këtë çaste nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pra në Kosovë. Këta janë shifrat zyrtare për një pjesë të votave që janë mbajtur deri tani. Ndërkohë, doja që bisedojmë pak edhe për disa prej proceseve që ndodhen përpara Kosovës. Ardhja e Zotit Kurti pra në pushtet atje bashkë me Zonjën Osmani që megjithëse do të jetë presidenti i vendit, sjell një brez të ri në politikë. Doja të pyesja, si e shikon këtë të ardhme dhe si kjo mund të ndikojë në mënyrën se si Kosova shikon veten para këtyre proceseve? Ka një ndryshim të zërit, mënyrë së qasis. Ajo është vërtim deri tani është që me forcat politike në Kosovë ka patur nepotizmi, ka qenë një problem i madh, po themi krajnarizimi, ndarja në seksionet vogla, ushtrimi i influencës aty ku kanë bastionet, pra pritet që kjo të sjellë një faqe tjetër, një mënyrë tjetër, ndoshta të bërit politik dhe në fund si do ndikon të kjo në pasqyrimin e saj në Shqipëri. Ne shohim nga Kosova dhe edhe mësojmë. Në fakt ne shohim, po duhet mësojmë, duke nisur nga e fundit në mënyra e organizimit zgjedhjeve. Ishte një fushat blitz, 10 ditore. Ne shikojmë që, do të thënë, ka exit poll-et, kryeministit në detyrë pritet, si që ishte në radhën e kaluar Haradine, tash edhe Hoti që, do të thënë, i lë vendin institucioneve, do të thënë, KQZ-ja duke që ka peshën e vetë, dhe nuk ka ato probleme, shpresoj që kur të mos ti marri problemet që ne kemi. Megjithëse nga informacionet e fundit, probleme ka pasur më tepër tek zonat minoritare, zonat serbe në veri, ku lista serbe është në ndikimin e Beogradit, atje ka parregullsi ku ka njoftime që ka njerëz që kanë votuar disa herë, që është kjo smundje e vjetër që ka shoqëruar zgjedhjet tona. Në këtë sens, domethënë në kuptimin e lojës institucionale, pranimit të rezultatit, një farë mënyre transferimit paqësor të pushtetit, Kosova është një model. Nuk është vetëm model thjesht për Shqipërinë, por është model edhe për rajonin. Edhe ka patur në gjithë zgjedhjet e parakoshme që ata kanë bërë asnjëherë supermend hap kutit ose largou çadrat në bulevard apo ku diun, domethënë këto historitë
tona janë lahtarisht. Derim tani janë larg. Të shmangura në Kosovë. Derim tani janë larg dhe urojmë që të jenë larg. Elementi dytë është që ti nuk shikon për shkakun ndërkombëtar, ato çfarë u lexuan, do të thonë janë thjesht deklarata në rrjetet sociale ku një farë mënyrë më tepër përgëzuese se sa në gjë për të shqetësuar, ndërsa domethënë roli hapësirë dhe vendi ndërkombëtarëve këtu është shumë i madh, për shkak sepse në mungesë të institucioneve të forta, në mungesë legitimitetit brendshëm, gjithmonë kërkohet një legitimitet ose një ndihmë nga jashtë. Ky është reflektim, ky është mësimi që duhet të mësoj Shqipëria në kuptimin e procesit, pa parë se çfarë transformimi apo çfarë reformash apo çfarë drejtimi do të marrë jeta politike institucionale në Kosovë pas këtyre zgjedhjeve. Nëse Kosova arrin që të zgjidh, le të themi, njërin prej çështjeve duket e ka zgjidhur dhe nuk besoj se do të ketë probleme çështja e parlamentit dhe qeverisë së re. Dhe nëse arrin të akomodojë dhe çështjen e zgjidhjes së presidentit, atëherë do të ishte një situatë, do të ishte një situatë krejt tjetër. Do të thënë sigurisht kërkohet një durim. Nuk është se ka të paduruar, por gjithmonë kërkohet një durim sepse ato që quhen reforma dhe premtimet elektorale kërkojnë shtratin dhe kohën e vet për tu se ndërtuar. Është çuditshme sepse krijohet një moment ku po themi, ndoshta Kosova është në momentin më të qetë ose më stabil, nëse ta quajmë në shumë vite, pra në një qeverisje që ka më shumë numra, pikërisht nga forca e cila dikur shihej si më ekstremja, nëse mund të përdor këtë fjalë, pra më radikalia në qendrimet e veta, pra. Kemi një rrotullim ngadalë të rrotës, por ja ku jemi. Është një modifikim, a, do të themi pranimi simbolit të shtetit të Kosovës. Dhe vetë testi një forcë politike, në të vërtetë është qeverisja. Ti çfarë arrin të japësh për votuesit, domethënë sa arrin që të realizosh premtimet që ke bërë. Pa e që shumë ka një konsistencë në kuptimin e premtimeve që janë bërë nga vetë vendosja, por testi i saj do tjetë edhe ideja e kompromisit. Në politikë është e rrezikshëm mentaliteti i kirurgut mjekësi, që pjesën më të keqë kërkon të apres me bisturin dhe të largoj. Politikë ka të bëjë dhe arti i kompromisit. Mm-hmm. Sa do tjetë në gjendje të ketë forcën për të bërë kompromis për hirë të interesave të vendit. Ky është një test, domethënë test që vetë vendosja do duhet ta kalojë ose të paktën do ta shikojmë shumë shpejt, domethënë punë javësh në mos muajsh. E dyta është akomodimi me problemet e mëdha. Domethënë problemet e mëdha të brendshme, domethënë është ja delegon votuesi në një farë mënyre dhe si do të sillet ndaj problemeve të pasdhjetë të Kosovës. Është problemi i dialogut me Serbinë, janë 33 marrëveshje që kanë shkruar me Serbinë në Bruxelles. Është problemi të shikohet se çfarë koordinimi dhe fryme do të ketë tashmë fakti që në Washington është një administratë e re dhe do të ketë një koordinim besoj më të ngushtë, më të mirë dhe më të frytshëm me Bashkimin Evropian. Ti sapo e the pra që testi i qeverisjes është ai çfarë ne presim të shikojmë nga zoti Kurti si kryeministri i ardhshëm i këtij vendi dhe qeveria që ai do të formoj. Megjithatë, Albin Kurti ka qenë kryeministër edhe një herë tjetër për një periudhë të shkurtër. Na dha një shije, po themi të asaj që mund të ishte Albin Kurti kryeministër. Si mendon? Janë gati shpatullat të tik për këtë barrë dhe çlloj kryeministri, dua të them këtë gjë, Lutfi. Albin Kurti është një politikan i rëndësishëm shqiptar në Ballkan. Pra ndër ata politikanë shqiptar që njihen dhe që kanë peshë, Albin Kurti është në ata që numërohen me kishtat e një dore. Edhe tani që bëhet kryeministër i Kosovës, kjo edhe më shtohet. Do të them si e shikon rolin e tij, është një moment historik edhe për Kurtin, pra do t'ja dalë ai kësaj sfide? Mendoj që tashmë ka pjekurinë mjaftueshme. Do le të kujtojmë çfarë tha kur erëzuan kuvend në fjalën e hapse ose një apo dy ditë më mbrapa, domethënë që kjo është hera e fundit që mërzoni, të herën tjetër nuk do mërzoni më. Do të thënë, ja, po flisë për këtë herë pra. Po flisë për këtë herë. Do të thënë, është i përgatitur. Besoj që ka nxjerr mësimet e duhura. Do të thënë, ka analizën e vetë, ka nxjerr mësimet e duhura nga ajo çfarë ndodhi nga bashkëpunimi me LDK-n. Sfida e tij do të ishte, do të thënë, ndarja e pushtetit, gjuha e kompromisit. Ai shquhet për retorik të fortë, shquhet, prezantohet si politikani me principe. Dhe sfida e tij për momentin është Kosova. Ndërsa çdo
le temi tentativ për të rezatuar për te Kosovës pas zgjidhur sfidat e natë Kosovës do të ishte kundër produktive. Mm-hmm. Me gjitha është një ambicje që të pak të ndirë tashi ai nuk e ka shfaqur. Është ka folur gjithmonë për Kosovën, për çështjen e Kosovës pranë rendit. Kemi testi është shumë i shpejtë, domethënë sepse ne kemi zgjedhje 25 prillit. Qendra vetëvendosje këtu ka shpallur kandidatë vet, domethënë si do të sillet përballë kësaj. Domethënë testet nuk është se do të mungojnë, domethënë sepse ngjarjet janë përpara, plus të papritur të tjera mund të ketë, dhe kështu që këto janë ato ngjarjet e mëdha. Aq më tepër ato të paplanifikuara janë ato që testi guri i provës për për politikanët. Ndërkohë që jemi duke pritur edhe një lidhje tjetër me Prishtinën, me kolegën tonë Alba Alishani, e cila është zhvendosur tani më drejt të selisë së lëvizjes vetëvendosje, ish-ministrja Albulena Haxhiu do të marrë fjalën atje mbas pak minutash, do të kemi pra një deklaratë edhe nga vetëvendosjen Prishtinë të shpallur derim tani, edhe pse jo zyrtarisht si fituesit e zgjedhjeve të kryera sot atje, nga numërimi paraprak i KQZ-s në Kosovë, pra vetëvendosje ka 47.2% të votave të numëruar deri tani. Partia Demokratike e Kosovës vjen në vendin e dytë me 18.64% të votave të numëruara, LDK-ja ka 13.8% të votave dhe kjo listë mbyllet me AAK-n që ka 8.8% të votave që janë numëruar deri në këto momente. Si parashikon, Lufi, edhe marrëdhënien midis Kosovës dhe Shqipërisë? Patëm në të kaluarën pra përplasje midis Zotit Rama dhe Zotit Haradinaj, patëm debate dhe këtu në Tiranë lidur me ndryshimin e kufive, shkëmbimin e territoreve, opozita këtu e akuzon dhe Zotin Rama, sigurisht edhe ai pjesë e asaj pakete po themi që ra, etjere etjere, por edhe me Zotin Kurti pra, kryeministri ynë ka qenë si me gjemba, po themi, marrëdhënia e tyre jo fort e lehtë, rivalitet që shihet, nuk e di nëse Rama shikon një model tjetër ndryshëm nga ai që Rama përfaqëson si një politikan shqiptar dhe Zoti Kurti është krejt ndryshe. Dhe disa njerëz preferojnë modelin Kurti kurti ka modelit e Rama dhe kjo nuk e di, nëse qëndron apo është thjesht spekulim. Po, ju përdorët një metaforë të bukur kur përmendët pak më parë metaforën e dy vëllezërve. Edhe mirë është kur janë dy vëllezër secili një herë tregulloj çatin e shtëpisë vet, pastaj të përpiqet të shohin nga vllai. Se e dim çando të shohin nga vllai. Ka një çështje, për shembull, nëse në Kosovë antikorrupsioni ka qenë temë kryesore, ose një temë, një nga temat kryesore në Shqipëri nuk është përmendur fare. Dhe që tregon në vijim të pra e ke fjallin për fushatën, pra antikorrupsioni si çështje në Kosovë. Si çështje në Kosovë, nërsa në Shqipëri as që përmendet, nuk është çështje. Marrëdhënien mes Shqipërisë dhe Kosovës janë delikate në kuptimin sepse të dy qeverit nuk arrin dot të kuptojnë, domethënë as se ku janë pritshmëritë e njerëzve. Dhe më shumë është folur për marrëdhëniet vllazërore, sesa është punuar për to. Dhe po të llogarisësh që kanë kaluar shumë vite tashmë, do të thonë nga 2007 ka kaluar një dekadë gjysmë dhe rezultatet praktikisht janë shumë pakta, është vetëm investimi i madh në infrastrukturën rrugore, rruga e kombit, do të thonë që i ka ofruar. Dhe ajo çfarë quhet kompatibilitet, ta zëmë që një jurist që merr diplomën në Tiranë të ketë mundësi të punojë në Prishtinë, ka të pamundur sepse dy vendet kanë një sistem ligjor krejt të ndryshëm. E më thjesht se ajo që patatja e ka patur të vështirë kalojë. Këto pastaj janë banalitetet e patates apo rrushit që nuk kalojnë dot kufirin, çështja e taksës që praktikisht është një lloj pengese për Kosovën. Harmonizimi i tregjeve, domethënë Shqipëria ka tregun energjetik 99% bazuar mbi hidro, mbi ujin, Kosova ka mbi tecin, mbi qymyrin. Këto duaj mund të ishin shumë kompatibël. Së fundmi tashmë thashë. Ishte win-win për të dyja, pra. Më fal kredisë gjermane mund të ishte gati, por nuk ende duket nuk është gati. Ndërsa sa i përket
më shumë se sa nga personalitetet e kryeministrave apo kryetarëve të shtetit, do të thotë që ajo që quhet interesi nacional, po për këtë nuk është se punohet, është praktikisht ka vetëm fjalë, edhe po të shikosh gjithë takimet e bëra, janë 55 marrëveshje të nënshkruara, dhe nuk ka një bilanc, domethënë çfarë është bërë për to. Disa nuk janë të leta, por disa janë tmerrësisht të leta për ti te kaluar. Si natyrë, sigurisht janë vinë le të themi modele krejt të kundërta, aq më tepër që vetëvendosja tashmë ka dhe një qendër në Tiranë dhe kjo sigurisht nuk është se shihet me shumë sy të mirë nga njerëzit që janë pushtetu. Mm-hmm. E kemi parë data ta në të mojnë herë pasere edhe apo të mundohen të tërheqin në disa debate të ndryshme lidur me vetëvendosjen këtej dhe andej kufirit. Megjithatë, fakti është që ne kemi tani më një farë rezultati, duam apo s'duam këta njerëz do të jenë përballë njëri tjetrit, përfaqësojnë pra secilin nga këto. E çuditshme është që është folur shumë ndërkohë. Edhe ato mbledhjet qeveritare kanë qenë, po themi, deri diku pompoze, qofshin në Prizren apo në Tiranë, të puna që është bërë për to, qoftë nga ana e arredimit, pastaj shfaqjes të gjithë. Ato sloganet një kom, një ëndër, një ardhmë, domethënë ato në kuptimin e pozitivit. Domethënë do të thotë që shërbimi buzëve u është bërë pra. Është folur mirë për këto, por ka mbetur në mos konkretizim të këtyre marrëdhënieve deri diku. Çfarë do duhet që të ndryshojë? Këtej dhe andej, që të shikojmë dhe nëse mund të shtojë diçka tjetër këtu. Jo për ta ndryshuar temën, por ti fole pak që Kosova nuk ka pasur atë rëndësi që duhet kishte apo marrëdhëniet midis nesh dhe Kosovës, pra ekonomikisht dhe njerëzisht. Po nga ana tjetër, vumre disa muaj më parë që një pjesë mirë e politikës këtu u hodh një sulm për ato kasetat e dyshuara, nëse ke parasysh, pra dhe u bë nami në për studio televizive lidhur me çfarë roli Lul Basha ka patur dikur në Kosovë, çka duhet ta them paktën për mua mbante një lloj aromë hipokrizie sepse ti nuk e shihe këtë përkushtim përveç se kur vjen puna për të situash sheshuar këndështarin, po, politik. Pra ideja ishte që zoti Basha është një tradhtar i kombit dhe bashkëpunëtori i armikut. Ky është rast banal i përdorimit të çështjeve që lidhen me Kosovën për luftë brendshme politike në Shqipëri. Sepse kjo dëmton Kosovën vetvete. Po, kjo dëmton Kosovën, po këtu u shty 2-3 javë debati me kontributin edhe të medias, domethënë pa sqaruar që në fillim se ka çështje që mund të sqarosh brenda 24 orëve dhe s'ka pse i tjerë 24 ditë duke thënë ky tha këtë dhe ky tha. Artificiale, bro. Më shumë se sa artificiale. Më shumë se sa artificiale. E përbashkët është kjo, do më thënë që ndë njëherë është gati një pretendim shumë i madhë të flasësh për marrëdhëniet dhe temi Shqipëri-Kosovë, kur të dy vëndët kanë një sfidë shumë të madhe. Do më thënë, njerëzit që kërkojnë të largohen. Do më thënë, të dy vëndët kanë sfidën që të bëhen vënde me demokraci funksionale, me ekonomi tregu funksionale, me konkurrencë të ndershme, me gjyqësor të pavarur. Do të thotë çfarë thot Kosova tashmë si një nga prioritetet, do të bëj vettingun gjyqësor. Do të thotë ka dëgjuar për do të thotë modelin e vettingut në Shqipëri, aty do historisht bëhet vettingun gjyqësor. Pra, shoqëri që nuk ofrojmë shpresë dhe optimizëm për të ardhmen për votuesit respektiv. Edhe duke si luksi madh tani të flasim që pse po çalojmë në çështje të tjera që janë shumë të rëndësishme dhe që duke se nuk ka një angazhim, sepse këto angazhimet më tepër këtu janë elektorale, kuazi patriotike dhe vetëm funksion të, domethënë, zgjedhjeve të radhës, jo thjesht një strategji le të themi, po them të tepruar të kërkosh tash të thosh ka një plan për 50 vitet e ardhshme. 50 duken shumë, po 25 vitet e ardhshme, 10 vitet e ardhshme. Në gjërë që zakonisht akademitë e shkencave, kombeve ndryshme i përpilojnë. Po, aty ku ka shkencë. Për një shteg të encjes së kombit përpara. Megjithatë, ndërkohë duket sikur shpresat e Albinit janë përkthyer në realitet ditën e sotme, pra dhe me votimin e mbajtur në Kosovë dhe numërimin e deri më tanishëm. Megjithatë, do të shtoj këtu se deputetja e lëvizjes vetëvendosje Albulena
Haxhiu ka qenë para që ka folur nga radhët e kësaj partie, ka folur nga selia e vetvendosjes, dhe u drejtuar simpatizantëve dhe aktivistëve, cilët kanë qenë duke festuar në rrugët e Prishtinës dhe disa qytete tjera në Kosovë. Ajo thotë, festën ta vazhdojmë në shtëpi, është me rëndësi të mos tubohemi për shkak të pandemisë, por edhe për shkak të temperaturave. Gjithë vëmendja tani duhet të jetë tek puna e komisionerëve dhe vëzhguesve, prandaj të mos festojmë në sheshe, por pranë familjes, duke ditur se në zemra do të jemi pranë njëri tjetrit. Është pra çfarë zonja Haxhiu nga vetvendosje ka thënë për përkrasit e gëzuar, duhet thënë të kësaj force pra në këtë natë, ndërkohë që lajmet pra na konfirmojnë edhe njëherë tjetër se me çfarë është numëruar deri tani kjo forcë që ndron në nivelin ka një zbritje tjetër pra 47.89% pothuajse 48%. Një fjalë fundit Lutfi, para se ta mbyllim bashkë është 21.55. Do të kujtojmë pas pak kolega Denisa Pasholli na ribashkohet në studio për të ndjekur edhe nga Prishtina, pra edhe nga qytetet tjera të Kosovës se ç'do të ndodhi, ndërkohë që procesi i numërimit vazhdon. Do të thotë që është një ditë e gëzueshme për Kosovën, zgjedhjet zhvilluara në kushtet e pandemisë, zgjedhjet zhvilluara në kushtet e një moti ekstrem. Edhe deri në momentin që ne flasim numërim më shumë se 30% e votave. Edhe është model i mirë, e thash pak më parë, jo vetëm thjesht për Shqipërinë, por edhe për rajonin. Një model i mirë i organizimit të zgjedhjeve. Kosova sot më shumë se sa vendosi, vetë vendosi dhe i dha një përgjegjësi të qartë dhe një mandat ose duket që po jep një mandat të qartë vetë vendosjes. Dhe kështu që tashmë topi është në këmbët e vetë vendosjes dhe ajo çfarë zoti Kurti edhe në kronikën që kishte përgatitur thoshte që shumica e qytetarëve ta kthenë shumicën në parlament, duket që po realizohet, është ndoshta partia e parë që merr një mandat kaq të qartë në parlament. Sfida kryesore përveç shkrimit të qeverisë duket punë më e lehtë dhe nuk do të marrë më javë dhe muaj siç mori nga zgjedhjet e tetorit të 2019. Sfida e parë krijimi i qeverisë duket që është lehtë. Gjetja një kompromisi dhe kalimi edhe një krize një momenti tjetër që është zgjedhja e presidentit që kërkon 2/3 në parlament do të ishte domethënë qershia mbi tort sepse do të ishte shumë e tepërt që për hir të domethënë të paftësisë për të gjetur një zgjidhje për presidentin e Republikës të thrasësh edhe një herë Kosovën në zgjidhje. Ajo çfarë mbetet mbreslëndse është që nëse në përzgjedhjet në Kosovë janë regjistruar mbi 100.000 kosovar votues. Në Shqipëri përzgjedhjet e presidentit nuk janë regjistruar as 1.000. Pra mbetet don atë çfarë është mbreslëndse është angazhimi i madh i Mërgatës për të kontribuar për ndryshimin e Kosovës. I paraprime me të drejtën, i paraprime pyetjes time pikërisht pra do të pyesja për Mërgatën, roli i Mërgatës. Ti përmendë pak më herët, ne i themi diaspora, këtë po bëhet fjalë pra për qytetarët kosovarë që jetojnë jashtë vendit. Unë kam rre, disa prej tyre njohin një interesim më jashtëzakonshëm. Ata duket sikur e ndjejnë si një detyrë qytetare edhe qytetarët tanë të vinë votojnë për zgjedhje, po kemi parë autobuset nga Greqia, shpesh organizohen nga partitë politike, kanë diçka për të përfituar atje, kurse në Mërgatën kosovare ne kemi parë një thirrje, po themi kombëtare ndaj shtetit pra. Po imagjino në kushtet e pandemisë, në kushtet e një moti ekstrem, të vinë njerëz nga Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë parë sot votues, nuk është rrugë lehtë për të marrë nga Australia, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Francë, po. Pa llogaritur vendet europiane, Gjermani, Zvicër, domethënë është një ajo çfarë quhet që Mërgata e Kosovës. Kur ata mund edhe të votojnë me postë, në fakt, ëh. E kanë një mundësi ndryshe nga diaspora jonë, por zgjodhin të vinë atje. Do të thënë si në kushtet e okupimit, si në kushtet e mbështetjes për UÇK-n, si në kushtet e mbështetjes që do t'i japin shtetit të ri të Kosovës, mbetet një element thelbësor, dhe nuk është thjesht një Mërgatë që vetëm sjell të ardhurat, remitancat, por është një Mërgatë që shpreh dhe vullnetin politik. Vjen dhe voton, ose voton përmes postës, po sot kemi parë që kanë ardhur edhe në Prishtinë. Do të thënë, deri tani nga Prishtina ka vetëm lajme të mira, do të thënë qytetarët e kanë thënë me votën e tyre sot e kanë mbaruar atë që quhet detyra qytetare. Kanë dalë masivisht pavarësisht se duket sikur ka shifra të ulta, sepse është i njëjti fenomen siç është në Shqipëri, në regjistra mund të jenë njerëz që nuk jetojnë në Kosovë. Plus llogaricim që 100.000 votat ende nuk janë numëruar të votat e regjistruar të diasporës. Dhe testi pastaj është nuk është e lehtë.
Do të thënë, nëse mendojnë që mbas fitores së vetëvendosjes do ndodhë mrekullia, do të zhgënjen shumë shpejt. Testi është i vështirë për shkak sepse ne jemi në kohën e pandemisë, jemi në kohën e një krize ekonomike, jemi në kohën e do të thënë se ndërtimit të premtimit të madh për çkapjen e shtetit dhe për zgjidhjen e sfidave të mëdha që ka Kosova. Kjo është pyetja e fundit që kam për ty sot. Çfarë do duaj? Sepse është pikërisht në këtë vipra që ti ju qase vetë. Do duhen tani rezultate. Jemi në qeverinë e 7, shkëlqyeshëm në fund pra vetëvendosja vjen, formon qeverinë. Ta zëmë se edhe me presidentin te kalohet ajo vështirësi dhe gjërat ecin. Ama do duhet që qeveria Kurti të sillin trujes pra ca rezultate konkrete dhe kam përshtypjen që koha fillon tani. Po, koha fillon tani, po kemi parasysh që në vendet të vogla si Shqipëria dhe Kosova, nëse ti je vazhdon të jesh principial, vazhdon të jesh, do të thon, të jesh i vërtet në qëndrimet dhe premtimet e tua, rezultatet nuk vënojnë. Edhe njerëzit nuk është se kërkojnë mrekullira, në njerëzit çfarë dëshpëron më shumë është mungesa e drejtësisë. Jo thjesht drejtësia që e gjen në institucionet e gjyqësorit, por mungesa e drejtësisë kudo, do të thotë tek drejtësia sociale, tek konkurrenca ekonomike, tek e drejta për arsim, tek fakti që ligji do të jetë i njëjtë për gjithë. Dhe kështu që në këtë sens nuk është një detyrë Sizifi. Që ti të nëse qytetari kosovar do shikoj luftën e korrupsionit, ndëshkim të korrupsionit. Ndoshta liberalizim të vizave, lëvizje pak më të mirë, përmirësime të ekonomisë. Për këtë disa nga çështjet kyçe në Kosovë. Ka gjëra që varen kryesisht dhe vetëm nga leadershipi i ri i Kosovës, dhe ka gjëra pasaj që nuk varen thjesht nga ai. Ta zëm liberalizimi i vizave është më tepër një përgjegjësi e Bashkimit Evropian, për shkak se Kosova i ka plotësuar prej vitesh kërkesat. Edhe është e pandershme, e pa drejt, do të e turpshme që do të thënë vizat i kanë Ukraina, i ka Gjorgjia, i kanë vendet e tjera jashtë kufive të BE-s, edhe Kosova ka mbetur si një ishull i izoluar, për 1.8 milion banorë.